Shikues të ndëruar, në fokus të intervistës së sotme do të kemi fushatën elektorale për zgjedhjet e 25 prillit, programi LSI si dhe situata politike në vend. Të ftuar kam Klajda Gjoshën, kryetare lëvizjes së grave për integrim. Zonja Gjosha, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje, është kënaqësi që jam me ju në studio. Së pari, si po shkon fushata e lëvizjes socialiste për integrim në kuadër të zgjedhjeve të 25 prillit, por një herësh edhe në këtë situatë të pandemisë ku ndodhet vendi? Është një fushatë shumë intensive, do thoja unë. Ndonjëherë duket sikur pandemia në fakt ka ndaluar pak a shumë fushatat. Nuk shohim shpesh ato takimet në grupime të mëdha apo tubimet elektorale që ne jemi mësuar të shohim, edhe gjatë viteve të shkuara, por në fakt kjo është një fushatë shumë njerëzore. Personalisht kam zgjedhur të kryej një fushatë kokë më kokë me qytetarët. Ti takoj ata, ti dëgjoj më shumë se sa të flas dhe patjetër pse jo të paraqes dhe alternativën dhe programin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse mendoj që këtë radhë më shumë se kur do duhet të kalojmë tek programet, tek pikat konkrete dhe të cilat nuk do të jenë vetëm premtime elektorale, por nëse ato do të votohen, nëse do të jenë edhe pika jonë e startit të qeverisës së ardhshme. Duhet të ndalojmë se shkuarin e fushata me disa titujt të caktuar që ndoshta bëjnë bujë mediatike, por që nuk paraqesin asgjë, siç ishte tepsia, Kazani, Kusia, e kemi parë qartë në 2017-ën dhe besoj që ai ka qenë modeli më i keq ndoshta i të gjithë fushatave të marrë së bashku. Qartë, duket sikur situata e pandemisë jo vetëm e ka penalizuar situatën e fushatës, por ka sjellë edhe një favor për atakimit siç ju përmendët kokë më kokë me elektoratin. Zoja Gjosha, përse qytetarët shqiptarë duhet të zgjedhin Lëvizjen Socialiste për Integrim në këto zgjedhje? E para njerë është partia e të rinjve. Dhe besoj që këto zgjedhje ne duhet mendojmë mirë për këtë do të votojmë. Do të shkojmë me politikën 30 vjeçare që e ka mbajtur Shqipërinë në një tranzicion super të gjatë, apo do t'i drejtohemi të rinjve, do t'i drejtohemi një mentaliteti të ri në qeverisje dhe do t'hapim dyert edhe për mira qytetarë, pikërisht të rinj apo dhe të brezit tim, cilin unë përfaqësoj, që besoj se janë nga më të goditurit ndër vite në fakt, ku sistemi për ta sot është i mbyllur, ku kartonat që marrin në përfundim të universiteteve shpeshherë përfundojnë në punë të rëndomta si që janë të punosh kamarier apo të punosh në një bar, por absolutisht jo në profesionin tënd për atë që ti ke mbaruar dhe besoj që ne duhet të ndahemi njërë e mirë nga politika e vjetër që ka qeverisur vendin deri në këto momente dhe aq më tepër nga qeverisja e Edi Ramës. Lëvizja Socialiste për Integrim ka një program të saj të vetit me disa shtylla kryesore, por ne vim me 5 pika, të cilat janë 5 pika të panegocueshme. Pra nesër do të shkojmë në një koalicion. Ne mendojmë që këto 5 pika do duhet pa tjetër të pranohen në mënyrë që ne t'japim dhe dakordsin tonë për vazhdimësin e koalicionit dhe vazhdimësin e qeverisjes ardhshme. Fillojmë me ekonomi dhe besoj që këtu qytetarët pa tjetër që kanë një interes të shtuar se si do t'jetë ardhme atyre, sa e sigurt do t'jetë ardhme atyre financiare në rrath parë për të mbajtur familjet. Fillojmë me rikthimin e rimbursimin e 5% që është pika kryesore e programit tonë dhe që është lehtësisht e implementueshme, pra nëse dikush shkon në një market, të gjithë shpenzimet e ditës, nëse do të faturohen, dhe këto fatura pikërisht do të bëhen pjesa, apo do të hidhen dhe do të mblidhen pikët në kartën e identitetit, e cila ka një mori të dhënash që mund të përmbaj, në fund të muajit, ne themi që 5% të shpenzimit total do t'ja rikthejmë qytetarit. Në këtë mënyrë, ne këtë e quajmë kartën e solidaritetit, apo të bashkëpunimit mes shtetit, biznesit dhe qytetarit, dhe kjo është një pikë shumë e fortë, sepse godet edhe një pjesë shumë të madhe që në fakt e ka bllokuar ekonominë që është informaliteti. Duhet i rikthehemi formalitetit, por edhe të bëjmë pjesë të buxhetit shtetit me miliarda dollar. Do të thoja unë që buxheti shtetit nuk e ka parë asnjëherë, sepse ka qenë një para e pa deklaruar. Besoj që kjo është një pikë e fortë që nesër, pikërisht me këtë buxhet të shtuar, ne do të shkojmë për të investuar tek ato pika të tjera kryesore siç janë arsimi, që është një premtim i LSI-së prej kohësh tashmë, është pjesë e programit tonë dhe ne duam patjetër ta implementojmë, dhe shëndetësia që besoj që është një nga ato gropa të mëdha të shtetit shqiptar dhe sot me pandeminë kemi parë se si funksionon shëndetësia jonë dhe se sa
e frikshme është në fakt të trokasësh në dyert e spitaleve tona për të kërkuar ndihmë dhe për të marrë shërbimin e duhur. Ndërkohë, zonja Gjosha, do doja të ndalesha tek një lajm i fundit. Komisioni Ankesave i ka hequr gjobën Erion Veliajt, kryebashkiakut të Tiranës, në lidhje me tubimet që ishte vendosur pak ditë më parë. Cili është komenti juaj për këtë gjobë të hequr të Komisionit Ankesave? Kujtojmë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e Gjobiti për mos respektim të masave anti-Covid. Fatkesisht, ky është shteti që funksionon me dy standarde. Ky është shteti që godet opozitën në çdo takim tonin, që na ndjek në çdo foto që ne hedhim në Facebook apo në Instagram, që ne patjetër jemi gjithmonë në qendër të vëmendjes, sidomos gjatë fushatave elektorale, po ne jemi mësuar me këtë dhe qytetarët janë mësuar tashmë dhe sa herë goditet LSI-ja, aq më fort është vota në fakt mbështetëse ndaj Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe ne duam të falenderojmë gjithë mbështetësit tanë për këtë. Është shteti dy standardeve ku shkon të opozita dhe bën një show të madh mediatik me polici duke gjobitur antar Televizion Socialiste për Integrim deri dhe kryetaren e saj dhe më pas shohim që pikërisht përfaqësues të shtetit tonë në nivelet më të larta pavarësisht se gjobiten për të bërë një lajm në media që ne jemi të barabart normalisht komisioni funksionon dhe në mënyrë të tillë ku hiqen gjobat. Është e diskutueshme në fakt gjoba ligjërisht, për të drejtat e njeriut, pra deri ku shkojmë për të limituar të drejtat e gjithë secilit nga ne, të drejtat tona në fushat për dalë për të bërë tubime të ndryshme, por kuptohet që me pjesën e pandemisë gjithë secili nga ne ka filluar të tregohet shumë herë me i kujdesshëm për të ruajtur jetët e qytetarëve në radhë të parë. Por ky është një model që duhet vi nga ata që i miratojnë rregullat. Shteti funksionon me modele. Funksionon bas ligjeve, bas regulave dhe nëse vetë shteti nuk respekton vetë vetën, shumë vështirë më pas për qytetarët të ndjekin ata regull që është miratuar dhe më pas edhe kemi parë dhe qytetarë fare thjesht të gjobitën në rrugë dhe që ndoshta dhe i kam paguar ato gjoba. Sa duket, Velia është më fukara se qytetarët e thjesht. Po thuaj se në çdo dalje në publik, kryeministri Rama sulmon partinë tuaj. Përse kjo armiqësi ndaj partisë që deri dje mbajti në pushtet? Sepse Lëvizja Socialiste për Integrim është partia e qytetarëve. Ndodhet aty në çdo moment, në çdo problematik që ata kanë, në çdo çështje që ata duan të ngrenë zërin, është partia e të rinjve. Nuk mund të goditet me individ konkret dhe normalisht goditet në logo, po ta shohim, pra përgjithsohen gjërat, nuk shkohet me emra konkret, kjo është e pamundur për ta bërë, sepse ka pa fund të rinj që e ndjekin, dhe kjo është frika e një kryeministri që për 68 ditë përfundon pushtetit i. Është frika e humbjes së pushtetit, frika e humbjes karrikës, dhe gjithçkaj që i ka ofruar fatkesish pushtetit deri tani, e cila duhet të marrë fund, sepse pushtetit duhet të rikthehet qytetarëve shqiptarë, dhe besoj që LSI-ja e ka treguar këtë, ka treguar që mban fjalën, është pranë njerëzve, qeverisë, për njerëzit dhe me njerëzit, dhe ky është dallimi madh mes LSI-së dhe rilindjes sot, sepse nuk do ta përgjigjsoja në Partinë Socialiste. Zonja Gjosha, e dëmtoi në partinë tuaj rrjedhjet e ditëve të fundit nga LSI-ja drejt Partisë Socialiste? Unë nuk i quaj rrjedhje në fakt, unë i quaj pastrim të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe një hapje të rrugës për të rinjt, që duan të bëhen pjesë, që duan të kandidojnë, që janë njerëz me integritet, që përfaqësohen mirë në komunitet, kanë një arsim të mirë, dhe që nesër mund të përfaqësojnë LSI-n, por dhe qytetarët më së miri. Ndaj dhe kjo është një hapësirë e pafundme që duhet shfrytëzuar nga të rinjt, por dhe nga gratë dhe vajzat. Dhe duke qënë dhe kryetare e forumit gruas, realisht shpresoj shumë që ne të kemi në lista tona sa më shumë gratë dhe vajza që do të përfaqësojnë në parlamentin e arshëm, po pse jo dhe qeverinë e arshme. Zonja Gjosha, ju keni qenë edhe ministre e integrimit. Si ju duket politika jashtë me vendit tonë? Përse her pas here, kur tensionohen, le ta quajmë kështu, situatën e vendit tonë me bashkimin evropian, shohim një flirtim të kryeministrit apo qeverisë me Turqinë. Përse ndodhë kjo gjë? Presion ndaj perëndimit? Ky nuk është presion, ky është mos funksionimi shtetit. Nuk ka presion ndaj perëndimit. Është e pamundur që i vogli të bëj presion të madhit. Do të pretendoja që të ndodhte e kundërta, të ndodhte anasjeltas, ndoshta presioni, dhe prapë nuk ka ndodhur, sepse kjo është një marrëdhënie bashkëpunimi e Shqipërisë me Bashkimin Evropian apo dhe përtej
me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me të gjitha vendet që ne kemi një marrëdhënie bilaterale. Politika jashtme këtu kene thjesht nuk ka funksionuar. Shqipëria madje ka humbur fatkeqësisht rolin e saj dhe në rajon. Ka qenë një lider vite më parë, ka pasur një politikë të jashtme shumë të konsoliduar që pavarësisht ndryshimit të pushteteve apo krahëve politik dhe bindjeve politike, politika jashtme ka qenë shumë solide dhe ka vazhduar në mënyrë të vazhdueshme pra nga njëra palë te tjetra. Kjo nuk ka ndodhur me sidomos në katërvjeçarin e fundit. Dhe është për të ardhur keq, ndaj ne duhet të rikthehemi pikërisht politikës jashtme, të rivendosim balancat në rajon, të rivendosim faktorin shqiptar si një faktor shumë të rëndësishëm edhe për stabilitetin në rajon, por dhe për tej, dhe të rivendosim dhe njëherë dhe të ndërtojmë marrëdhënien me Bashkimin Evropian, të cilin sot, për mendimin tim, e kemi humbur. Ka 7 vite, është viti 7, që Shqipëria kërkon të çelë negociatat. Ka një po në parim, por kjo nuk mjafton. Do duhet të mendoni se do të marrim 10 kushte? Absolutisht jo. Tjeni të bindur, nuk ka sot kushte të plotësuara. Përse? Do duhet sërish të implementohen në zgjedhjet në radhë parë, të shikohet standardi në zgjedhje, të shikohet dhe unë shpresoj që qeveria të shkojë drejt zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, të lërë qytetarët të lirë të zgjedhin atë që duan, dhe mos ushtroj presionin ndaj administratës publike, si që shohim rëndomt presionin që ushtrohet sot, dhe më pas të shohim qeverinë e re se si do ta prioritizoj pikërisht këtë prioritet kombëtar që është procesi i integrimit evropian të vendit. Jemi ende shumë herët për të folur për çështjen e negociatave sot. Ndërkohë përmendet presionet, si do të menaxhohen presionet e pushtetit? Kujtojmë këtu pushtetet qendrore dhe lokal janë të gjitha të Partisë Socialiste. Si do të menaxhohet, si do të ndalohet presioni i administratës në këto zgjedhje? E para ne i kemi bërë publike. Të gjitha çështjet që na janë referuar, ka denoncime të pafundme nga qytetarët, nga punonjës të administratës publike, dhe disa prej tyre, madje unë edhe me një status timin para 2 ditësh, kam denoncuar pikërisht ato presione që bëhen sot në administratë publike. Por duhet kuptoni një gjë që qytetarët janë të mërzitur me këtë politikë. Ka një inat të pafundëm me këtë lloj politike që po ndiqet. Dhe unë besoj që kjo do të shprehet me votë në datë 25. Çfarëdo që të bëjë opozita, çfarëdo lloj presioni të ushtrohet nga qeveria, e gjithë kjo do të përkthehet në një votë masive kundër ke qeverisjes Zotit Rama në këto momente, kundër i lindjes dhe kundër presionit që ata bëjnë deri me largim nga puna apo në mënyrat të tjera të ndryshme të ushtrimit të pushtetit. Uroj shumë që ajo që ka ndodhur në Kosovë, ku niseshin autobuzët edhe nga Gjermania për të shkuar, për të votuar dhe për të shprehur vullnetin e tyre me votë, jam shpresë plot dhe e bindur që do të ndodhë edhe në 25 prill në Shqipëri. Ndërkohë përmendet Kosovën, aty është finalizuar procesi zgjedhor, ku sipas të gjithë rezultateve ka fituar Albin Kurti. Sipas jush, si pritet të jenë marrëdhëniet e Kosovës së Albin Kurtit me Shqipërinë e Edi Ramës? Kujtojmë që relatat Kurti-Rama nuk është se kanë qenë fort mira kohët e fundit. Apo është herët për të folur për këtë marrëdhënie, pasi duhet të presim edhe rezultatin e 25 prillit? Mendoj që 25 priti do të ndaj shumë gjëra edhe për marrëdhënien me Kosovën, sepse realisht edhe Zoti Kurti ka pasur disa rezerva përsa i përket mënyrës se si ka funksionuar shteti shqiptar apo dhe qëndrimit që shteti ynë ka mbajtur për çështjen e kufive të Kosovës. Besoj që këtu ka pasur një ndasi jashtëzakonisht shumë të madhe, është çështje parimore, dhe besoj që Zoti Kurti këtu ka pasur të drejtë. Ndaj dhe mendoj që do të pritet 25 prilli dhe jam e bindur që do të gjendet i gjithë bashkëpunimi mundshëm dhe Shqipëria do të rikthehet si një zë shumë i fort i lobimit pro Kosovës për të gjitha ato shtete që nuk e kanë njohur ende dhe kjo është një detyrë jona. Ndaj dhe do duhet ta bëjmë këtë me shumë sinqeritet duke ofruar bashkëpunimin më të mirë dhe duke respektuar Kosovën si shtetë. Zonja Gjosha, do të shërbej procesi zgjedhor i Kosovës si një model suksesi edhe për ne? Pra votohet, numërohet në më pak se 24 orë, ndërsa në Shqipëri votohet, numërohet pas një jave, del rezultate, kontestohet, nuk pranohet? Nuk duhet të ndiqet në fakt vetëm për mënyrën proceduriale, por edhe për mënyrën e zgjedhjes.
për mënyrën se si Kosova në fakt dënoi establishmentit, dënoi pikërisht ata që kanë qeverisur prej vitesh, që kanë premtuar prej vitesh dhe nuk arritën dot ta çonin Kosovën aty ku duhet, të paktën drejt liberalizimit të vizave, por edhe drejt njohjes së saj. Ndaj dhe Kosova votoi për një politikë të re. Shpresoj shumë që edhe në Shqipëri ne të kemi arritur në stadin tashmë ku t'i themi stop gjithçka që ka ndodhur në këto 30 vite dhe të mos lejojmë më që politika të marrë në përkëm qytetarin, por qytetarit dhe duhet a bëj politikën të mbaj përgjegjësi për gjithçka ka ndodhur në këtë vend në 30 vite. Shpresoj shumë që 25-a realisht jetë një ditë revolucioni për politikën shqiptare dhe dita të rinjve. Do tjetë Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi, një Albin Kurt dhe Vjosa Osman në këto zgjedhje, si pas jush? Unë besoj se do t'jemi edhe më shumë se kaqë. Me vete kemi qytetarët dhe kam bindjen që data 25 do t'jetë një ditë e qytetarëve shqiptarë dhe dita e fitores së Shqipërisë. Zonja Gjosha, unë ju falenderoj që ishit në Ora News. Falenderoj dhe ju, ishte kënaqësi.